Kryeministri Albin Kurti, që... më falë, se duhet ta lidh pak me NATO-n, të lutem. Kryeministri Albin Kurti, para pak javësh, e bëri një thirrje duke thënë nuk jemi në situatë paqe, jemi një situatë tensionesh në Ballkan. Po ashtu më bëri përshtypje edhe thirrja e kryeministrit Rama që tha, bëheni pjesë sa më shpejt Kosovën të NATO-s e të tjerë me radhë. A ka vend për alarm dhe a është situata vërtet aq e tensionuar sa që paraqesin liderët? Jo, nuk është situata aq e tensionuar, me siguri që liderët, themi edhe zoti Kurti dhe zoti Rama, qëllimet janë gjithmonë që mos ketë, ne nuk mund t'i quajmë incidente, po ishin faktikisht grupe terroriste të 24 shtatorit, ku gjithë e dim është vranë një pjesëtar i policisë tonë, ndërsa ishin faktikisht luftimet që zgjatën për rreth 12 orë. Po pra, po Kurti tha, do vim prap të sulmojnë, tha. Po Kurti tha për shkak se ishte faktikisht një situatë jo normale, ku edhe pas situatës së 24 shtatorit, bashkësia ndërkombëtare, themi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe posaçërisht Bashkimi Evropian nuk ndërmarrin kurfar sanksione ndaj Serbisë, edhe pse të gjithë fanse sa persona kanë qenë të involvuar dhe posaçërisht e pan si dorela që kishte armatim aty për njësi për disa qindra pjesëtar të këtyre grupeve terroriste dhe shije i fare let, do thotë nuk është e thonë që të na japin ata gjitha detalet sepse ka pas përveç me dron që janë përcjellur ata, shife i qartash se ata në ikjen e sipërm shkonin në Serbi, nuk shkonin dikun tjetër, që i bie se po që se do të ishin grupe, themi, jo të organizuara nga Serbia, atëherë Serbia, nëse do të ishte një shtet normal, do t'i arrestonte një për një sepse hyn territorin e saj. Dhe për këtë arsye zoti Kurti e dha këtë deklaratë që situata e sigurisht është jashtëzakonisht e tensionuar sipas tij dhe që prioritet e kemi çështjen e sigurisë së brendshme të territorit Kosovës e jo këto muhabete që sare takohen këta ndërkombëtarët me Vučićin. Vučić vajton për një asociacion që e kërkon, një asociacion për sa të themi kështu për numrin e sërbëve që janë më pak se 1% në pjesën veriore të Kosovës dhe ne nuk mund të mbesim peng të deklaratave të mëhershme që i kanë bënë të tjerë para zotit Kurti në vitin 2013 dhe 2015. Por si do që tjetë, siguria themi varet nga ne themi kështu shqiptarët e Kosovës, sepse jemi me shumicë absolute, jemi mbi 95%, varet nga pjesëtarët e policisë tonë, varet nga FSK-ja, dhe sigurisht që tani për tani sigurinë e kufive e bëjnë trupat e KFOR-it, sepse kjo është marrëveshja e Kumanovës e para 25 viteve dhe është përgjegjësia primare e rrujtjes së territorit kufirit me Serbinë, që është dikur rreth 400 kilometra e pjesëtarëve të KFOR-it që mos lejojnë faktikisht të ndodhin incidente të tilla, por ja që u lejua. Dhe duhet ta dimë që ndërkombëtarët na dojnë të mirën, por më së miri është që ne jemi faktikisht të zotë vetvetes dhe me ndihmën edhe të KFOR-it që është pjesë e NATO-s, që Serbisë as mos t'i shkoj mendja dhe nuk i shkon mendja që ushtarakisht ta sulmoj, do thotë në mënyrë të hapur Kosovën, sepse kjo do të ishte faktikisht të lufte me njëhershme me NATO-n. Dhe duke ditur një nenin 5 që ka, do thotë e cila ky nen i cili i mbron të gjitha shtetet antare të NATO-s, po që se Serbia ushtarakisht do tenton të hynte territorin e Kosovës, do të ishte në luftë direkte brenda pak sekundave me të gjitha shtetet e NATO-s apo me aliancën më të fuqishme botërore dhe ata e dinë se çfarë kanë përjetuar vitin 1999, kështu që nuk ja u qef thjesht, ata dëshirë kanë, por nuk i kanë matematikat, i kanë krejtësisht gabuara, ndërsa Vučić kërcënohet kohë mas kohë dhe posaçërisht do të kemi kërcënime këtë ditë apo deklarata të cilat do të jenë shumë shqetësuese, por nuk duhet i marrim seriozisht për shkak se janë zgjedhjet në Serbi me 17 dhjetor dhe Vučić deklaron atë që deklaron, sepse duke që dhe ajtë paksa vetë vetën e ka silur në një sendveç, duke i ndihmuar sa kemi informata Ukrajines, duke i shitur municion, ndërsa paraqitet si aliate dhe është aliate e Rusisë, kështu që mendoj që ka të vështira të mbetet në pushtet përveç me deklarimet të tila që janë për shfrytëzim brenda territorit të Serbisë.